Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live. E dështuar në sheshe dhe në skenën politike, Partia Demokratike po tenton të zërven në protestën e bulevardit. Eksponent lokal të Selis Blu apo njerëz nga listat e Berishës që nuk u bën dot deputet, kanë marrë flamurin e protestës së nisur në mbrojtje të flamingove për të kërkuar rëzimin e qeverisë. Paradite në Partinë Demokratike dhe pasdite në bulevard kanë tentuar t'i bashkojnë protestës edhe figurat të njohura të Partisë Demokratike me porosinë e veçantë të Sali Berishës, që nuk lë pa shfrytzuar rastin për protagonizëm blu në bulevardin e flamingove. E mbetur jashtë sheshit dhe skenës politike, Partia Demokratike po tenton të futet me të gjitha mënyrat në protestën e bulevardit. Pasi Sali Berisha importoi aktivisten Julinda Emirin nga bulevardi në krye të Këshillit Kombëtar Demokrat, një sër figurash të tjera me posta janë shfaqur në protestë, duke folur në emër të qytetarëve. Një prej tyre, Xhulia Xhekaj, ish kandidate për deputetet Partisë Demokratike në vitin 2025 në listën e hapur të Tiranës, së fundmi e zgjedhur antare e Këshillit Kombëtar Demokrat. Ajo shfaqet para ditën Partinë Demokratike e pas ditën në protestë si qytetare e thjeshtë. Unë kandidoj në qarkun e Tiranës në listën e hapur të Partisë Demokratike, me opozitën për ndryshimin. Në protestën e dhunshme para parlamentit, Ministri i Brendshëm Besfort Lamallari denoncoi një tjetër eksponent të Partisë Demokratike. Preng Lala, drejtuesi i Partisë Demokratike në Mamuras, ishte në ballë të protestuesve që plagosën nën policë. Eda Grimçi, kryetare e degës nr. 9 në Tiranë, së fundmi e zgjedhur në kryesinë e re të Partisë Demokratike, u konfrontua me ministrin e turizmit Blendi Gonxha në dalje të parlamentit duke i përmendur kërkesat e qytetarëve. Unë jam çfarë jam, po ju çfarë jeni deputeti. Se keni këtej. Jeni të popullit. Jeni të popullit, jeni votuar nga populli. Jo vetëm kaq, figura të larta të Partisë Demokratike si Belind Kılliçi, Ilir Ali Mehmeti apo deputet të tjerë si Gjin Gjoni kanë marrë pjesë në protestën bulevard, kurse Jorida Tabaku marshon bashkë me qytetarët, madje kërkon bashkë me ta para komisariatit edhe lirimin e protestuesve të dhunshëm. Forca e kësaj proteste është qytetaria. Dita e 33 të protestës. Të gjitha këto në direktivën e qartë Sali Berishës, i cili u ka bërë thirrje demokratëve të marrin pjesë në protestë, por në mënyrë tërthorazi. Kur vjen puna tek përballja me protestuesit në parlament para godinës ku protestuesit kërkojnë llogari, deputetët demokrat bojkotojnë seancën. Është ajo që di Sali Berisha të bëjë më mirë, hidh gurin, fshi dorën. Një avokat i njohur që ka qenë pjesë e protestës në bulevard distancohet nga dhuna. Dorian Matlia e akuzat të forta për drejtimin që ka marrë protesta nga njerëz të vetëshpallur dhe me kërkesa politike absurde të veshura nën flamurin patriotik. Kryeministri Rama përshëndet këtë hap që e quan konstruktiv dhe në drejtimin e dur dhe fton protestuesit e vërtet në dialog me qeverinë për ta çuar vendin përpara në këtë çast historik para antarësimit në Bashkimin Evropian. Avokati i njohur shqiptar Dorian Matlia është distancuar nga protesta e bulevardit me akuza të forta për drejtimin që ka marrë protesta, kryesisht grupin e vetëshpallur organizator, dhunën, por edhe kërkesat politike sipas tij absurde. Për arsye se dua që kjo protestë të ketë sukses, sot distancohem qartë nga mikrofoni dhe përfaqësimi i vetëshpallur. Askush nuk ka mandat të flasë në emër të popullit, vetëm se ka kapur një mikrofon, ka hipur një shkallë apo ka krijuar një grup WhatsApp-i. Protesta nuk ka nevojë për fytyra të vetëshpallura. Populli flet vet, me pranin masive në shesh, me korin, me pankartat, me këngët dhe me dignitetin. Fantazit institucionale të analfabetëve kushtetues të veshura me flamur patriotik. Distancohem nga kuvendet imagjinare, sekretariatet patriotike, qeverit teknike të shpikura, listat e shpallura pa logjikë juridike dhe kërkesat që ngatrojnë dëshirën me kushtetutën. Çdo aksion që i jep alibi pushtetit, distancohem nga vezët, gurët, thyerjet, dhuna, teoritë konspirative dhe çdo sjellje që e kthen protestën nga kauz qytetare në karikaturë apo alibi të përdorshme nga qeveria. Ky hap i Matlias është përshëndetur nga kryeministri Edi Rama, i cili ka ftuar protestuesit e vërtet si avokati në dialog me qeverinë, duke garantuar se qëllimi i përpashkët mbetet antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian në 2030. Hap konstruktiv në drejtimin e dur, po dy gjëra duhet i kuptoj kushdo ka arritur në këtë kthes, paçkase me pak vonesë. Ky pushteti kriminal është në negociata me Bashkimin Evropian për antarësimin e Shqipërisë dhe ka mandatin më të fortë popullor të 20 viteve të fundit, pikërisht që të mbyll negociatat pa humbur asnjë ditë kohë e pa u çfokusuar në asnjë moment nga ky mision kombëtar. Sot nuk ka asnjë moment tjetër historik për të pasur parasysh përveç rrugës së hapur të Bashkimit Evropian për Shqipërinë, e cila nuk duhet lënë kursesi të mbyllet, ndërsa temat e natyrës,
vjosnartës, flamingove, transparencës, antikorupcionit apo arogancës së pushtetit ka vetëm një rrugë për t'i trajtuar me seriozitet, dialogu demokratik me qeverinë shqiptare. Matlia është avokati të cilit i janë besuar disa çështje të rëndësishme, mes të cilave mbrojtja e familjeve të 26 viktimave të tragjedisë së Gërdecit, ndërsa sipas kryeministit Rama, avokati nuk është i vetëm, pasi janë shumica e qytetarëve të cilët mendojnë se qeveria nuk duhet të dorëhiqet, por të vijojë para me integrimin europian. 19 protestues u arrestuan dhe 12 të tjerë po procedohen penalisht pas kundërshtimit dhe dhunës u ushtruar ndaj efektivëve të policisë para kuvendit. Nga goditja me gur dhe sende të forta u plagosën gjatë detyrës së tyre 15 policë, protestues të dhunshëm shkatruan dhe një makinë policisë dhe sulmuan disa deputet. Pasi prishën rendin dhe qetësinë publike, goditën efektivët dhe deputetët, policia e Tiranës ka vënë pranga 19 persona dhe ka proceduar penalisht 12 të tjerë. Mes të arrestuarve, sipas policisë, ka dhe organizator të protestës nxitës të dhunës, një ndër ta agent Progne. Dhunës dhe shkatrimit nuk i shpëtuan as mjetet e policisë, protestuesit e dhunshëm pasi hoqën gardin metalik dëmtuan automjetin. Ndërkohë, një prej protestuesve të arrestuar, Arbër Lesha, akuzohet se ka goditur dhe një gazetar gjatë detyrës. 19 personat e arrestuar akuzohen për veprat penale, shkatrim prone, kundërshtimi punonjësit të policisë, goditja për shkak të detyrës, prishje e rendit dhe qetësisë publike, organizim dhe pjesëmarrje në grumbullime dhe manifestime të palishme, mosbindje ndaj urdhrit të lishëm të punonjësit të policisë dhe pengimi i qarkullimit të mjeteve të transportit. Policia vijon punën për identifikimin dhe të 6 shtetasve të tjerë që janë dokumentuar me pamje filmike për veprime të dhunshme. Gjatë tubimit u dëmtuan 15 punonjës policie të cilët morën ndihmë mjekësore në spital. Ministri i Brendshëm Besford Lamallari tha se aktet vandale si ato të një dite më parë ndaj policisë para kuvendit nuk do të tolerohen dhe autorët do të mbajnë përgjegjësi para ligjit. Lamallari vlerësoi punën e policisë në menaxhimin e protestës së dhunshme. Ministri i Brendshëm Besford Lamallari ka distancuar protestuesit paqësor nga dhuna e regjistruar të njëjtën para kuvendit, duke thënë se personat që sulmuan policinë nuk përfaqësojnë të drejtën kushtetuese për tubim dhe se do të përballen me ligjin. Unë nuk mendoj që ato mund të quhen protestues, ato nuk kanë bërë fare me protestën, një grup personash të cilët me gurën e duar dhunojnë punonjësit e zbatimit të ligjit, punonjësit e çdo punonjës tjetër që kalon aty pranë dhe dëmtojnë pasurinë publike, në fakt nuk janë protestues, ata janë thjesht vandalë. Nga Elbasani, Lamallari theksoi se të gjitha episodet e dhunës janë të dokumentuara, ndërsa çdo pretendim për tejkalim të kompetencave nga efektivët e policisë do verifikohen nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore. Policia e shtetit është një organ ligjzbatues dhe në neutralizimin e situatave dhe skalimin e tyre, sigurisht duhet të ushtrojë atributet që i jep ligji për të mos lejuar përshkallëzim të tyre. Kështu që padyshim kurdoherë që janë konstatuar dhe janë dokumentuar edhe me video, me pamje të hedhura tashmë dhe në rrjetet sociale dhe në mediat kombëtare, ku protestues të quajtur paqësor, të pretenduar të tillë dhe nga deputet të opozitës, në fakt ishte shumë i qartë që ata po dhunonin punonjësit e policisë me gur dhe sende të forta, po intimidonin deputetët e parlamentit shqiptar për të futur në ambientet ku ato janë zgjedhur për të ushtruar detyrën e tyre. Edhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Skënder Hita e cilësoi reagimin e policisë si proporcional me situatën e krijuar, duke thënë se janë ndjekur të gjitha procedurat ligjore. Ishim vendosur barierat metalike për të siguruar perimetrin e sigurisë që seanca plenare dihet të zhvillojë në kushte normale, por protestuesët filluan me heqjen e barierave metalike, filluan me goditjen me sende të forta, gur dhe mjete tjera rrethanore gjatë për punonjësit e policisë, të cilët u dëmtuan aty dhe në mënyrë të vazhdueshme ata kërkuan dhe ushtruan dhunë ndaj punonjësve të policisë dhe ndërhyrja ka qenë proporcionale në raport me sulmin që ata kryen ndaj nesh. Deklaratat u bën nga qyteti i Elbasanit në kuadër të inaugurimit të ambienteve të ristrukturuara të drejtorisë së saj vendore, një investim që i ofron kushte të përmirësuara 332 punonjësve të policisë së shtetit. Mirë, bashkohet me mua në program nëpërmjet një komunikimi të drejtë për drejtë analisti i njohur i zhvillimeve politike zoti Arben Meça.
Zoti Meçe, faleminderit, kënaqësi që jeni drejt për drejt në ABC News. Faleminderit ju. Zoti Meçe, Partia Demokratike duket se do ta kap me të gjitha mënyrat protestën në bulevard. Kemi parë kryetaren e re të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, Julinda Emiri, e cila është një folse në protestë. Gjithashtu edhe Jorita Tabaku, Belin Këlliçi, Lira Ali Mehmeti apo edhe eksponentë të tjerë të Partisë Demokratike që me porosi të veçantë të Berishës dalin në protestë dhe flasin në emër të qytetarëve. A është kjo, le të themi, një metodë klasike e doktorit për të kapur protestën dhe pse bën një gjë të tillë? Unë kom përpara më kam thënë që kjo protestë po tentohet, ose më them po dirigjohet brenda strukturave urinore të partive opozitare. Ajo pikë që bashkon të gjithë këta elementë në këtë protestë është kërkesa universale që ata historikisht prej kohësh kanë patur dhe vazhdojnë të kenë, që është qeveria teknike, qeveria kujdestare. Dhe në këtë pikë po shikosh të gjitha partitë opozitare, pavarësisht konflikteve që kanë njëra tjetër, pavarësisht duktësh që është organike që kanë midis njëra tjetrës, në këtë pikë bashkohen. Dhe armiku tim është miku im, thuhet në këtë rast, kështu që në këtë kushte të gjithë po përjashtim po përpiqen të realizojnë një mision. Dhe misioni i tyre është një dhe i vetëm, ta futin vendin në një destabilitet politik dhe ta shpihen drejt një zgjidhje politike që do thotë qeveri teknike. Në këtë kuadër, kjo ka një farë legitimiteti politik. Pra është normale që këto parti të organizohen gjitha së bashku, të mobilizohen gjitha së bashku dhe të bëjnë këtë kërkesë. Është një kërkesë që ato po bëjnë minimalisht që kur janë bërë zgjedhjet edhe këteja të gjitha këto parti, të vetëm kërkesë që kanë patur që unifikon me njëra tjetrën është qeveria teknike. Tani instrumenti që ato përdorin për realizimin e tij është i debatueshëm dhe këtu vim tek instrumenti. Praktikisht në fushë betejë tani janë të gjithë strukturat politike. Partia Demokratike si një parti e madhe dhe që dirigjohet në mënyrë të organizuar dhe me një organizim ndoshta më masovik se partitë e tjera, tenton që të dirigjojë këtë proces. Dhe të gjitha aktorë që ju ekspozuat janë pjesë e një strategjie ku secila nga partitë po luftojnë që të nxitin zemrën e kësaj lëvizje drejt një destabilizimi politik me pasojë pastaj ajo që është qëllimi strategjik i tyre. Puna është që në terren po ballafaqojmë me një realitet i cili vlen për të analizuar. Praktikisht do të thonë që në këtë moment turmën e kanë nën kontroll grupimet anarkike marksiste-leniniste, marksiste quhen. Pra praktikisht sot në terren kemi prezencë masive të organizuar, të dirigjuar dhe të frymëzuar përgjithsisht nga teoritë e anarkizmit. Anarkizmi është një teori që nëse ne jemi në Ballkan e kemi shumë të lexuar në Greqi. Por anarkizmi është një instrument i cili manipulohet në realizim të misionit politik. Që lufta që po bëhet midis grupeve politike është kush prej tyre do ta marrë nën kontroll pikërisht këtë linjë që është anarkike. Për mua këtë linjë anarkike sot nën kontroll absolutisht mendoj që e ka linja e Ardin Qorit. Partia Demokratike, mëtej Shehu edhe Llapaj natyrisht kanë vendosur gjithë potencialin e vet rinor për të rritur për masat, por nuk mendoj që këto kanë arritur deri në zemër, edhe pse po ta shikosh në grupin organizativ të kësaj proteste, ka elemente të cilët na shpihen drejt një bashkëpunimi të qartë të gjithë këtyre grupeve për të prodhuar një strukturë organizative pluripartiake. Por, zoti Meçe, ndjes ju ndërpres, mendoni ju se Partia Demokratike apo Berisha është i përfshirë ndoshta edhe tek elementët kriminal apo eksponentët e dhunshëm të protestës që ne i pam që u përleshën me policin, apo ndoshta ka ndikime edhe në lidhjet me Iranin, pasi kemi parë Berishën që ka dalë në mbrojtje publike
përsa i përket Iqbale Hudutit, një person i shpallur non grata nga shteti shqiptar. Nuk e di si e shikon ti këtë gjë. Atëherë duhet të thënë që nuk e di nëse bashkë ne kemi bashkëbiseduar dhe unë ka shprehur qëndrimin tim që në këtë lëvizje janë prezent në drejtim të saj, janë nëpërmjet kësaj skeme, sa po thash 5 partitë opozitare kryesore që ekzistojnë në Shqipëri dhe të cilat përbëjnë një infrastrukturë e cila është absolutisht aktive në këtë moment. Kjo infrastrukturë e cila ka përbërje Partinë Demokratike, ka përbërjen e Qorit, ka përbërjen e Llapat, ka përbërjen e Sheut, ka përbërjen e partive të tjera opozitare, të cilat nuk mendoj që përbërjen një strukturë organizative, por që janë prezente aty, të gjitha këto kanë arritur të ndërtojnë një nukël të qëndrueshëm, i cili ka një strategji të qartë nëpërmjet direktivës që japin grupimet e ndryshme politike që konvergjojnë në veprimet e tyre, dhe deri para 2-3 ditësh, këta kanë qenë me skemën që të ndryshonin logjikën e funksionimit të aksionit politik që ishte PD-ja deri dje, që ishte agresioni, molotovi, konflikti me strukturat shtetërore. U pa që kjo lloj logjike mbas 30 ditësh nuk shpinte asgjë, përkundazi u pa që protesta në vetvete filloi të degradonte pikërisht në këto nukle që quhen nukle, atë që thash në momentin e parë që janë anarkistët, dhe përfundoi tek lëvizje rinore të karakterit anarkik për sa i përket ekspozimit, pavarësisht që në qendër të tyre janë këto struktura organizative. Në këto kushte ka një ndryshim strategjie, dhe ndryshimi strategjisë ka 2 ditë që aksioni politik e kaloi tashmë nga aksioni politik paqësor në një agresivitet të dukshëm. Pra, jemi në kushtet e ndryshimit të strategjisë të kësaj lëvizje. Natyrisht, ndryshimi i strategjisë nuk është produkt i spontanitetit të individëve spontan në terren, sepse nëse 2 ditë e para, 3 ditë e para, 4 ditë e para mund të pretendojmë që lëvizja drejtohet në mënyrë spontane, kur ajo është e qëndrueshme, organizuar dhe me struktura mbështetëse mirë të organizuara, nuk mund të themi që tashmë është një lëvizje spontane, por është një lëvizje mirë organizuar. Dhe ajo që ju dha faktin e parë, ku disa element politik të dukshëm tashmë, sepse janë me dhjetra të padukshëm që ne nuk i lexojmë, por që janë në terren, këta janë prezent në mënyrën e menaxhimit të kësaj lëvizje, tregojnë që strategjia tashmë e këtyre partive opozitare të ekspozuar nëpërmjet kësaj lëvizje, nëpërmjet individëve pa identitet, sepse ne sot kësaj ditë nuk kemi identitetin e deklaruar dhe të formalizuar, por kemi identitet disa personave që pretendohet në mënyrë mediatike që janë drejtues, por në mënyrë formale për të thënë që shtabi drejtuesi i kësaj strukture është 1, 2, 3, 4, 5 nuk ekziston. Natyrisht ka shumë arsye pse një gjë të tillë. Atëherë në përgjigje të pyetjes së tuaj është që tashmë ne po vajtojmë me një strategji. Dhe dinamika, mbasi bën studimet e këtyre lëvizjeve, dinamika e aksionit është pikërisht kjo që ne po shohim. Tashmë, nëse se pala opozitare është hedhur në këtë tipologji aksioni, në debat është si do të reagojë shteti ndaj tyre. Nuk është një tipologji e panjohur. Këtë tipologji e kemi parë në mënyrë posaçme në Francë te Jelek Verdët, e kemi parë në Angli, e kemi parë dukshëm në Itali, po në mënyrë posaçme, meqense jemi afër, e kemi parë në Gjermani, në Greqi, nëpërmjet pikërisht kësaj tipologjie lëvizje, dhe natyrisht protokolli i reagimit të shtetit në të gjitha rastet është gati unifikuar. Pra policia e shtetit, organet ligjzbatuese veprojnë me të njëjtën formë. Në mënyrë posaçme duhet të diferencojnë në turmë personat të cilët dalin në mënyrë vullnetare dhe janë protestues paqësor, dhe jo vetëm paqësor, por janë edhe në lëvizje spontane, janë në shprehje të një revolte. Kjo duhet diferencuar në mënyrë të padiskutueshme nga policia dhe duhet të jetë shumë e kujdesshme për ta qartësuar një gjë të tillë. Ju thoni duhet diferencuar nga policia kjo gjë, por kam edhe një pyetje të fundit për ju, zoti Meçe. Cili është kufiri mes presionit demokratik dhe destabilizimit politik
Në këto momente të kësaj pike ku ka arritur protesta, për çfarë mund të flasim? Flasim për një presion demokratik apo për një destabilizim politik? Ma ndërprer argumentin sepse në përgjigje të argumentit, në mënyrën se vepron shteti, do jetë edhe përgjigje e kësaj pyetje që bëhet ju. Në strategjinë e policive gjermane, franceze, greke, angleze, edhe italiane, ku ky fenomen është prezent, ekziston ndarja e padiskutueshme me disë pjesës së parë, që është shumë e rëndësishme, e cila gëzon në një shtet demokracisë lirinë absolute për demonstruar, dhe demonstrimi është pjesë e demokracisë, dhe pjesës së dytë, dhe tani vite pjesë e dytë, e cila manipulon dhe keq përdor pikërisht këtë të drejtë në demokraci. Kjo pjesë ka dy mekanizma që përdor shteti, ose ndryn drejt për drejt në protest dhe e seleksionon këtë pjesë dhe mëtej bën procedurat ligjore, ose bën një veprim i cili është veprimi më i mirë në këtë rast. Nëpërmjet mekanizmave që janë mekanizma vëzhgimi elektronik, agentëve policor që futen në turm, evidenton persona të cilat në mënyrë absolute janë organizatorë dhe që në këtë lëvizje janë ajo pjesë e cila ose më them e menaxhon turmën paqësore, e menaxhon drejt synimeve agresive dhe drejt të synimeve që destabilizojnë në vendin. Mbasi kryhet ky veprim dhe kur protesta qetësohet, fillon ekzekutimi i ligjit. Dhe ekzekutimi i ligjit do të thotë të gjitha personat të cilët policia ka arritur të evidentojë si dirigjues, si drejtues, si organizator të këtyre lëvizjeve që kanë synim destabilizimin e shtetit, fillon i seleksionon, provat dhe i kalon të gjithë papushtet në gjyq. Në procedurë, në arrestin në gjyq. Unë për i të vërtetës, mbasi e kam studiuar me vëmendje një gjë të tillë, kam parë që të gjitha shtetet veprojnë mbi këtë protokoll. Dhe unë sinqerisht po i them, duhet falenderoj policinë e shtetit në këtë rast, e cila në këtë protokoll mirë të dirigjuar nga gjithë strukturat policore evropiane, të cilat janë prezent në menaxhimin policor në Shqipëri, e pash qartësisht të ekzekutueshëm nga policia shqiptare. Policia shqiptare ka bërë shoqërimin dhe kalimin në ndjekje penale, sot që flasim të 19 personave, për të cilët është prodhuar të gjithë arsenali i provave materiale që kemi të bëjmë jo me protestues paqësor, o me protestues mirë të organizuar që kanë një sulm të kundërpërgjigje shtetit, të godasin shtetin dhe të dirigjojnë turmën drejt të krijojnë destabilizim politik. Jo destabilizimit politik, por destabilizimit shoqëror. Destabilizimi shoqëror është shumë i rëndë se destabilizimi politik, sepse destabilizimi shoqëror vetë derën genin e çdo qytetari, prish ekuilibrat e marrëdhënies shoqërore të çdo qytetari, sjell pasoja në ekonomi, sjell pasoja në jetën e qytetarëve dhe mëtej pastaj vjen ai problem që quhet destabilizim politik. Destabilizimi politik në një ambient ku është domosdoshmëri, ndryshimi politik nuk vjen nëpërmjet protestës, po vjen absolutisht nëpërmjet kësaj tipologjie proteste, po vjen absolutisht nëpërmjet një ambienti të prodhuar për ndryshim. Protesta nuk prodhon ambient për ndryshim. Protesta imponon destabilizim dhe gjithë tendencat për të prodhuar një destabilizim të vendit në një ambient ku destabilizimi akoma nuk është i nevojshëm, por kur padurueshmëria e partive politike të cilat vendosin mbi interesin kombëtar, interesin politik të tyre, ky është problemi i madh dhe natyrisht shteti i ka të gjithë instrumentat që duke respektuar, të jemi shumë kujdesshëm, duke respektuar të drejtën universale që në një shoqëri demokratike ka çdo qytetar i Republikës Shqipërisë të demonstrojë, të protestojë, të shprehë pakënaqësinë e tij, të dallojë këtë lloj qytetari i cili është në legjitimitetin e tij ndaj atij qytetari i cili në mënyrë më flagrante të mundshme tenton të sjellë të pistë që thash edhe një herë interesin politik e vendos mbi interesin kombëtar dhe tenton të destabilizojë vendin. Zoti Meçe, në këtë kuadër, po përfundoj se jemi në limit të kohës. Përfundoj fjalën e fundit. Atëherë unë mendoj që kisha për thënë i thash, unë përsëri vazhdoj të them policisë kjo lloj strategji, të cilën ai ka përdorur në mënyrë posaçme në protestën e fundit. Zoti Meçe, po?
ku thirrjet që në dy karrige do të ndodhë çudi e madhe për destabilizimin e vendit, ju kundërpërgjigjesh në mënyrën më profesionale dhe në bashkëpunim, dhe kjo është shumë e rëndësishme, me të gjithë infrastrukturën evropiane, policore që vepron në Shqipëri. Është për të evidentuar një fakt që deri më sot asnjë përfaqësi evropiane dhe asnjë strukturë e Bashkimit Evropian nuk ka bërë një reagim ndaj këtyre protestave, në favor të protestave, për të goditur shtetin shqiptar si një shtet i cili posedon lirinë e protestës. Dhe kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme për evidentuar, sepse evidentohet edhe një herë që në Shqipëri protesta është një liri e garantuar, por shteti shqiptar duhet, qeveria shqiptare duhet, policia shqiptare si organ kompetent në këtë rast duhet urgjentisht të dallojë atë pjesë e cila interesin politik e vendos mbi interesin kombëtar dhe natyrisht shteti për këtë ndërtohet, organet e rendit ndërtohen, organet e drejtësisë pikërisht për të ndërtohen. Zoti Meçe, unë të mbyllë përfundimisht, falenderoj atë punë të mrekullueshme që ka bërë policia shqiptare në këtë rast dhe ju shpreh mirënjohje të gjitha trupave të cilat duke mos e parë planin opozitar ose jo opozitar, por duke e parë si një trup profesionale e cila ka reaguar në mënyrë më profesionale të mundshme ndaj një akti mirë të organizuar për të sjellë konfliktin midis shtetit dhe një grupimi i cili është absolutisht i organizuar për të prodhuar konfliktin në Shqipëri. Faleminderit zoti Meçe, kënaqësi që ishit me mua drejt për drejt në program. Faleminderit ju. Ndërkohë, zhvillimi i teknologjisë do të mundsojë kryerjen e tenderave me inteligjencë artificiale pas 2 vitesh. Kryeministri Rama e paralajmëroi këtë objektiv, ndërsa fliste për transformimin e administratës publike, një sfidë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Rama tha se mospërmbushja në disa raste e përgjegjësive nga administrata është evidentuar si një nga shqetësimet reale në protestën e bulevardit, për të cilat qeveria po reflekton. Ndërsa pjesës dhunshme dhe revolucionare të protestuesve u kujtoi se sistemet e giotinës përfundojnë në ferë, ndërsa demokracia funksionale garanton brezat. Në vitin 2028, tendera me inteligjencë artificiale. Kryeministri Edi Rama njoftoi se projekti do të testohet fillimisht vitin e ardhshëm dhe më pas do të vendoset në funksion për t'i dhënë fund problematikës me prokurimet publike. Shqipëria është duke punuar për të pasur modelin e parë të inteligjencës artificiale për të bërë prokurime publike. Do filloj të testohet në mes të vitit ardhshëm, me synimin për të hyrë plotësisht në punë në 2028, por nëse dhe kur të jetë efektiv, do të heqi përfundimisht të gjithë problematikën e tenderave dhe të kontratave për fondet publike. Përfundimisht. Do ta bëj zero. Dhe pikërisht administrata publike e cila pritet të transformohet nga inteligjenca artificiale rezulton sipas analizës së qeverisë, thembra e Akilit. Kryeministri Edi Rama zbuloi se nga shqetësimet të cilat po evidenton qeveria për pjesën e protestës në bulevarde e cila rezulton të ketë dalë për shqetësime reale, administrata publike, duke nisur nga spitalet, mbetet problemi më i madh. Thelbin e zëmërimit të shumë njerëzve me administratën shtetërore. Në atë rrjet madhe njerëzish, ka shumë për të mësuar dhe epizodi është ky. Nëna e një shokut tim, ai është pak më i ri se unë, por ajo është gjyshe, kishte dalë në protestë. Asaj duhet të shkojë në mënyrë periodike në poliklinik. Mjeku e para nuk vjen në orar, vjen gjithmonë 1 orë, 2 orë më mbrapa. Pra ata njerëz presin nga ora 5-6 e mëngjesit deri në ora 9-10 të moshuar. E dyta, mjeku nuk rri deri në fund orarit dhe kjo grua në moshë, një gjyshe, del në protest sepse është e fyer. Dhe fyri është fjalë e lehtë në fakt.
sepse fyrja është një herë. Ky është një poshtrim. Ndërsa për pjesën tjetër protestës, ajo e dhunshme dhe ekstreme, Rama kishte një përgjigje tjetër. Të gjitha sistemet që në fund përfunduan në ferr për popujt që u egzaltuan nga ideja e drejtësisë aty për atyshme dhe që shkuan tek plumbi ballit apo tek giotina, na kanë mësuar që kjo e demokracisë dhe e balancimit pushteteve dhe ndërtimit të një sistemi që garanton gjithkënd dhe garanton madje edhe të akuzuarin, është e vetmja rrugë për të garantuar brezat. Megjithatë, kryeministri paralajmëroi se transformimi i administratës publike mbetet një sfidë e madhe dhe e vështirë, dhe një nga kapitujt kryesor për të antarësuar Shqipërinë në Bashkimin Evropian brenda vitit 2030. Kreu i prokurorisë së posaçme thotë se timet për vrasjet në bulevard në protestën e 21 janarit vijojnë, por nuk dha më shumë detaje para deputetëve të Komisionit të Ligjeve kur raportoi për punën e SPAK në 2025. Klodian Bravo përsëriti nevojën e SPAK dhe BKE për më shumë kapacitete operacionale. Ai kërkoi gjithashtu edhe shumë bashkëpunim nga policia e shtetit në operacionet për arrestimin e të kërkuarve. Drejtuesi i prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, Klodian Brahu, u pyet në Komisionin e Ligjeve për dosjen e 21 janarit dhe nëse do të ketë drejtësi për 4 protestuesit e vrarë në bulevard. Brahu treguai rezervuar duke e cilësuar masakrën e 21 janarit një çështje të ndjeshme që vijon të jetë nën hetim. Ne kuptojmë ndjeshmërinë e rastit, por ajo që mund të them është vetëm çështjen e hetim dhe hetimet vazhdojnë. Nuk kam koment tjetër për këtë çështje. I pyetur nga deputetët për raportet me policinë e shtetit në kushtet e rritjes së çështjeve komplekse, Brau tha se referimet janë shtuar dhe cilësoi atë partner të pazëvendësueshëm të SPAK. Ne kemi vlerësim më të madh për policinë e shtetit. Unë personalisht dhe struktura që drejtoj, ne presim më shumë nga policia e shtetit. Kreu i SPAK paraqiti raportin vjetor të institucionit për vitin 2025 kur e nditi prioritetet, rezultatet dhe sfidat kryesore të SPAK. Sipas tij, SPAK po synon gjithashtu zgjerimin e kapaciteteve të Byros Kombëtare të Hetimit dhe standardizimin e metodologjive hetimore. Kemi në fazën e fundit përgatitore për hapjen e thirrjes për 40 udhëz të rinj. Përpara deputetëve, Brau paraqiti si sfidë të institucionit që ai drejton mospasjen e së drejtës për të riaplikuar për pozicionin e prokurorit në SPAK pas mandatit 9 vjeçar. Mos respektimi i qartë ligjor mundet të cënojë vimësinë e hetimeve dhe standardet profesionale. Një tjetër fokus i raportimit ishin krimet zgjedhore. SPAK bëri të ditur se gjatë vitit 2025 janë hetuar 70 procedime penale, ndërkohë që për zgjedhjet e ardhshme vendore kreu i SPAK paralajmëroi një sjellje më strategjike. 2025-a ishte 2025-a, kemi zgjedhje të tjera më përpara dhe jam i bindur që sjellja jonë do jetë më strategjike dhe shpresojmë të jetë më shumë e suksesshme. Ndërkohë, në kuadër të hetimeve financiare dhe pasurore, vlera e pasurive të sekuestruara ka arritur në 43.49 milion euro, ndërsa ajo e pasurive të konfiskuara në 1.91 milion euro. Një 29 vjeçare ka humbur jetën ditën e sotme pasi u gjetë mbytur në det në zonën e plazhit të Porto Novos në Zvërnec. Dyshohet se e reja me inicialet AG mund të jetë përballur me rryma të forta detare, ndërsa rrethanat e plota të ngjarjes janë në hetim. Trupi i pajet u nxorr nga deti dhe u transportua drejt Triportit për të dërguar më pas në morgun e Spitalit Rajonal të Vlorës. Policia ka nisur hetimet dhe ka marrë dëshmitë e banorëve dhe pushuesve që ndodheshin në zonë për të sqaruar rrethanat e kësaj ngjarjeje të rëndë.
Shqipëria do të ketë shkollën kombëtare të fluturimit që do të përgatis pilot dhe kontrolor sipas standardeve të NATO-s. Në këtë projekt rëndësishëm, partner do të jetë një kompani prestigjioze izraelite që do të jap asistencë me teknologji dhe ekspertizë. Në ceremoninë e hapjes kësaj shkolle, kryeministri Rama foli dhe për transformimin e forcave tona të armatosura. Shkolla kombëtare e fluturimit në bazën ajrore të Rinasit hapi dyert për të përgatitur pilot, teknik e kontrollor sipas standardeve të NATO-s. Në realizimin e këtij projekti, kryeministri Edi Rama në ceremoninë e përurimit tha se me ekspertizë dhe teknologji ka ndihmuar një prej liderëve global në industrinë e mbrojtjes, kompania Elbit System. Shkolla jonë kombëtare e fluturimit është e hapur edhe për të stërvitur dhe për të certifikuar pilotët e rinj të vëndeve të NATO-s në rajonin tonë dhe pa diskutim duke filluar nga Kosova. Ministri i Mbrojtjes është ngarkuar të kërkoj nga Ministri i Mbrojtjes Kosovës nëse ka interes për të stërvitur këtu dhe për të certifikuar këtu dhe pilotët e ardhshëm të njëjtën gjë edhe për dy vendet e tjera fqinje që janë dhe antarët NATO-s, pasi kjo shkollë gëzon qysh nga momenti i parë kredibilitetin e padiskutueshëm të ekspertëve ndërkombëtar të Elbit Systems. Flota ajrore, sipas shefit të qeverisë, është tërësisht gati për të përballur dhe me sfidën e përvitshme të sezonit të nxehtë, zjarret, ndërkohë puna për të shtuar kapacitetet ka nisur. Të gjithë helikopterët e forcave tona ajrore janë në punë me aktin e ri normativ të qeverisë. Një numër tjetër helikopterësh Black Hawk nga Shtetet e Bashkuara do të shtohen këtyre forcave. Dhe Shqipëria do të bëhet vendi ku kapaciteti i helikopterëve qoftë luftarak, qoftë për emergjenca civile, do të jetë ndër më të spikaturit e rajonit. Kryeministri tregoi dhe ambicien e qeverisë për vitin 2030 sa i përket forcave të armatosura. Forca jonë armatosur është më e mirë paguaja në rajonin tonë dhe ambicia jonë e shpallur është që në rrugën drejt Shqipërisë 2030 në Bashkimin Evropian, forcat armatosore shqiptare do të jenë në mesataren e forcave të NATO-s për sa i përket kontributit të shtetit për pagat e tyre. Pas shkollës kombëtare të fluturimit, kryeministri tha se hapi radhës e shkolla kombëtare forcave speciale. Me partnerët tanë të Elbit Systems, ne jemi në diskutime për të sjellë këtu një nga ekselencat botërore të stërvitjes, të trajnimit, të edukimit dhe certifikimit të forcave speciale nga Izraeli. Ambicia jonë është që të dyja këto pole të reja të edukimit edhe të transformimit të sistemit tonë të mbrojtjes të kthehen në pole ekselence për te kufive të vendit tonë. Sa i përket forcave detare, kryeministri tha se ndërtimi i anijeve në Pashaliman është planifikuar dhe buxhetuar, ndërsa forcat toksore, fal bashkëpunimit me ekselencën tjetër botërore të industrisë ushtarake, Leonardo, do të vijojë të shtojë kapacitetet në teknologji dhe armatime. Radio ABC News. Në valët 105 FM. Të përditësojni me zhvillimet më të fundit. Në 105 FM. Rruga hyrëse në Ksamil do të jetë e re dhe me të gjitha standardet e kërkuara. Rekonstruksioni total i segmentit do të ketë përfunduar në fillim të gushtit, duke lehtësuar lëvizjen për mira vizitorë që frekuentojnë këtë zonë bregdetare në jug të vendit. Rruga hyrëse për në Ksamil do të jetë plotësisht e përfunduar në fillim të muajit gusht, duke lehtësuar ndjeshëm qarkullimin e mjeteve në pikun e sezonit turistik. Segmenti me një gjatësi prej 1.4 kilometrash ka shumë impakt në lëvizjen e turistëve drejt Ksamilit, i cili është një ndër destinacionet më të rëndësishme turistike në vend. Ministri Enea Karakaçi ka inspektuar punimet
ndërsa po vijojnë ndërhyrjet e fundit për elementët urban të rrugës, si ndërtimi i trotuarëve, ndriçimi apo gjelbërimi përgjatë aksit. Sot jemi në segmentin e zgjerimit në fakt të Ksamidit, që është një projekt shumë i rëndësishëm, sidomos edhe në hyrjen e sezonit turistik që jemi tashmë. Dhe projekti ka si komponent të vet zgjerimin deri te hyrja e Ksamilit dhe pastaj edhe krijimin e bypassit edhe për te aty të ura e Butrintit. Pjesa e hyrjes së Ksamilit, pjesa e le të themi që është e bankinës për sa i përket biçikletave dhe pjesa estetike do vijojë ndërkohë punimi për ta patur edhe të aksesueshme gjatë këtij sezoni, apo jo? Objektivi hyn, sikurse dhe ju keni lënë porosi, është që sezoni i gushtit, që është edhe mbi ngarkesa me turistë të huaj, këtë segment ta gjejë të përfunduar. Për mbarvajtjen e sezonit turistik në vend, autoriteti rrugor shqiptar në bashkëpunim edhe me policinë e shtetit ka ndërmarrë një sër masash për të lehtësuar qarkullimin në akset kryesore në vend, duke pasur përparësi segmentet në zona turistike. Tani jemi në sezonin veror dhe madje hym në pikun e sezonit veror. Ne e di që kemi diskutuar vazhdimisht bashkë për sa i përket edhe gjitha masave që ARSH-ja po merr dhe ka marrë në kuadër të fillimit të sezonit. Di që grupet e le të themi brigadat që kanë kontrata mirëmbajtje kanë bërë veshje aty ku ka patur nevojë, apo edhe një lloj kujdesi të shtuar bashkë edhe me forcat e rendit për sa i përket ndalimit të qarkullimit në fundjavë për mjetet e tonazhit të rënd, e gjitha në funksion të bërje sa më të mundur ose sa më të mirë të trafikut në sezonin turistik. Rusia nuk ndalë sulmet mbi civilet në Ukrainë. Në rajonin e Sami, bombardimet vranë 4 persona, mes tyre edhe një foshnjë, ndërsa në Kharkiv një familje u plagos rënd nga dronet ruse. Këtu kemi ardhur në fund të Tirana Live. Juli Krisafi vjen vetëm pas pak me edicionin qendror të lajmeve. Ju ftoj ta ndiqni.